burning like a fire. What you gonna do when it crumbles down? Watch it get higher, down to the wire. Will you let it burn till we almost drown? Higher, goodbye, honey, where do we lie? Where you're headed, am I going there too? I don't wanna ask why, wanna give this a try. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ja, ku po e nisim një video tjetër, u bëra gati, është ora shumë vonë, faktikisht unë kurrë nuk e nis video në orën 4:30, edhe kurrë nuk e nis drekën në 4:30, por u zgjova sot, editova videon që ju keni parë që thash heq dorë nga YouTube-i, e dini që s'është vërtet, unë s'do heq kurrë dorë nga YouTube-i, edhe pse këto kohë kam pasur sa budalliqe, që nuk e keni ide me YouTube-in, por që nësi ka kjo, çdo punë ka stresin e vetë edhe ka impenjimin e vetë. Sot gjithë ditën jam marrë me ca e-maile, me ca gjëra, edhe më iku dita vajti ora 4:30. Ndërko jashtë puna vjen skela, sepse do bëhet një mirëmbajtje në palat, në ardhur letra. Edhe po gjoj që gjithkohës Shqip, se këta zëtrin që po punojnë janë Shqiptar, edhe po më duket vetja sigur jam këthyrë në Shqipëri, po në gjoj që gjithkohës edhe më gjatë dhe shumë të ditëm, por ata punojnë jashtë, nuk kanë lidhje me mua. Kështu ta një dunis do bëj drekën, do bëj ca finduqini, janë ca kështu si peshku, me patate, kam ca karota, ca speca, do i bëj me perime, do i bëj në furë, edhe këto do bëj për sot, do bëj një salatë, se kam ca spinaq, edhe kështu po i këndita, doja të sistemoja këtë rafting këtu, që ju nuk e shikoni, duke të bukur kështu për skandal, por thash, ka ditë që thjesht nuk dua të bëj asnjë gjë, thjesht dua të rri dhe të flej gjumë, por gjumë nuk po flej sepse po merrem me punën e YouTube-it, që kështu kam ndenjtur pastaj, edhe sot kam bëj një super kapim, kam bëj një Red Bull, edhe më ka rënë aq shumë keq, si kur me shërritur tensionin, sa nuk pi më, edhe fajn ma ka Andi që i ble në shpi, se unë nuk i ble, por unë e piva tani, i kuaj mua bet që kështu të jep duartë, se do vi Andi shpejt të bëj drekën. Dhe për imitosha erëse, me abosha kështë flokë për shumë që apë erëse. Andi erdi nga puna. Po. Edhe jemi zënë. Po, jo jemi zënë. Nuk e di, Allah. Nuk e di. Erëse nuk i dele keqa, ma telekomin. O, zërë, këra po në tratë. Mirëm. Erëse. Thot erëse, mirëm. Po ti. Ma një fajnë prapë mu. Nuk ta njita. Pash... Nejse, kena buku të qash, buma telekomi në bur, i t'ludem, i që një stresin gruz. T'ludem mësë në kërkoni... Nuk po flasë dot me shërbimin e klientit të telekomit, kam që ditën sot që mundohem. Nësak mundohet që kuandë të zonë. Por dhe e gjejmë zgjidhjen, jam e sigurt. Po, përse se dhe e gjejmë, po që... Ishala së kemi për kontratë. Edhe që përse kemi bo, përse se të da në lojmë, nuk e di, të i marim telefon, apo ku t'jo, nuk e di se si... Qëpëse ne e varim. Përse se po, po. Edhe kështu anë t'jerdin ka puna, mblodhëm një lavatrice. Kemi 2 orë që hajmë buka dhe merim vetëm e telefonin. Po, në buka. Mblodhëm edhe i lavatrice, po. Po. Dhe shumë faleminderit të gjitha juve që më shkruani mesazhe, që tani e tutje asnjëri nuk vjen në derën time pa dërguar letër para. Dhe ju që jetoni në Gjermani ndiqni këshillën e të gjitha bashkëdhëtareve tona që jetojnë në Gjermani, mos pranoni asnjëri, mos u tregoni te pikë si Ersi, mos pranoni burrit ose gruas, e fëmi. Mos pranoni asnjëri që është nga shteti,
pronari i shtëpis, çdo lloj gjë mos e pranonin në shtëpi, pa ju lënë një letër dhe një termin, sepse po më thon njerëz se histori më vërtet shumë shumë të frikshme, sepse këtu e pas kam për detyrë në Gjermani që të të dërkojnë letër që në filan ditë do vi unë në shtëpi. Nuk e di vërtet, po thjesht ti as mos firmos një asgjë që prandaj, inshallah s'kam bërë gjë, se nuk e di atë çka kam bërë, se mund të jetë edhe ajo që thjesht është një updatim fibre, se ekziston dhe ajo mundësia, por gjithsesi, kjeni vëth në vesh. Se më vërtet kam dëgjuar shumë historit e që ditë që me nësënt. Gruja do në të atë, këtë në si shtë? Fibre optike. Po, fibre optike do në të kërë. Doja asë një gjë shkret, a mirë isha, nuk e di që patë. Shkret e tani po rrim, nuk po dalim, jemi të dëshpëruar. Po qaj malë dhe telefonë. Po zëtë, ja me më sëmë, përse erë si merë, pak me stresam. Edhe që së është bëkon të halë. Do e gjemë zgjidhjen, që së do e gjemë, do pagojmë legën. O njona tjetra, dy mund si ka, nuk ka. Po besej se nështë ta mund të anullohet, ta përkullin. Që kështu, kjo ka qënë dita jonë, sot, ka dhe ditë kështu. Koti. Koti. Ja, ditë që. Ditë që. Nuk preferojmë ti dokumentojmë, por kemi vendosur t'i ndajmë me ju, për gjithë se si. Po, se nuk ka ne gjo për dokumentu, thjesht, dhe më të në kanot jo situata këshu, erë se thot që me shumënësi është, jo erë si, kocat i kanë shytë në për YouTube, që i kanë thënë që me shumënësi është në për Instagram, që me shumënësi është kontrat. Po, kontrat. Ose është edhe kjo tjetra pastaj që nuk është kontrat, për të shi. Tani unë dua të vërtetohem. Ka shpenzime ngruhet apo? Vjen gruaja direkt kontrata. Gruaja jep si bashkëpunime. Firmos. Dhe i sjellim pako. Mirë, më nxesi grupi që qesim duka telefonit, s'kur pas nga më në 4 barë që po dalë, po iki tek liqeni, ju kam thënë më duket që kam një liqen një park të afer që është një 5 minuta, kam bëjt një kafe me vete, këtë kishte Blendi të Kauflandi, më duket nuk e ti, në një market, ju duke shumë interesante, tha do marrë kafe me vete në punë, ka 3 muja si ditë se ka përdorë, erdhe unë, ta marrë se është cute. Vesha tuta, vesha atlete, vesha këtë bluza me më në të gjata dhe thash po i bëj një gjiro rreth e për qarë liqenit. Thash po da që në orën 8, ora është 10, i kontuar kod. Po me nësha me një 2 e-maile, me një 2 bashkëpunime, vjen dhe posta sot në orën 1, nuk e di fare që të sili, që kështu po më zitoj. Keme dhe një orës për drek, shpina kam për mui, po i këpë një hecë e shpit e shpit, pas e do i kite do vinë shpit për ca pun, pas e do i kite kë marketit, marrë në një që ekstra për drekëm sot. Kështu e kam planin e ditës, dhe më rëndësishme do rrgulloj atë raftin, se nuk është shofë do të më në sy, do rrgulloj atë pak në medinat e domës, se në qëse imbani mund të ato vazët e bukura që më dërgoj Jona, do i vendos, edhe do i bim pak bukur, që kështu, kam plane për today, kam plane për sot, dita duket shumë e bukur, ka da një djelë spektakl, unë dhe kafja, do mërë dhe lek, edhe ikëm. Same dance, always on the fence, never making sense. I'm not gonna feel a thing tonight. I'm not gonna be the one tonight. Don't wanna hear anything that you say. Bëra 4 kilometra hecje. Dhe me bukra, kam arruar syzet dhe gjëja me bukur që pash. Ishte një grup me mama, duke qenë se ishim me karoce dhe ishin dhe bebat aty. Edhe për një nështrimet të gjitha bashkë, përse si do ishte edhe në një kohë që aty. Njëra mbante ato fëmijët që mund ishë një 15 beba një vjeqë,
Edhe tjerat bënin ushtrime, ngjisnin shkallët, bënin pompa dhe ishte një gjë shumë, shumë, shumë e bukur. U knaqa shumë, tani, ti ke në shtëpi, të pi ujë se u lodha, shkoni se di arsi, se vëti që jam ullur 2 sekonda dhe kam për të bërë akoma gjithë ato shkallët për t'i ku në shtëpi. Erdha në shtëpi, u qetësova pak, se po më dhëm pak koka, dhe më lëri të sen. Shikoni, që ka përë, ndi për e një të ditë, lof kasata, ka pasë 32 copë, a i burri u ka mos borin. E të mëra një pësi dhe mua për një, e shumë mirë, kjo është me pjepër, vedëm këtë të dyja kam provuar, që të marrë këtë jeshile. Edhe direkt do i putem furnës që të rrugulloj raftin e të kushinë. Edhe kam këta të gjithë së të rritë të të balkonin që po bënë skelen. Më në gjemi së furnë të gjithë bashkë. Edhe më gjitha në popina si që për ne, po e bëjmë për vitën e vetë, sepse do bëjmë panela djelor në shumë, në qati, po ne nuk në ndryshonë asë një. Kët e ka marrë Andi te kaldi, se mendoj se do më përqente, dhe është për të vendosur frutat, edhe pse ka ngellur këtu te ky rafti. Edhe këto qyrinjt, që janë kështu si tip kulla, po. Si tip, si thonë këtyra, janë rova e mërën. Si tip kolona, po, si tip kolona. Kam harruar t'ju tregoj që kam marrë këtë si tip tabakaje me këmbë. E mora, sa euro e mora? 6 euro. Dhe kam marrë për këtu. Për këtu mora edhe këtë kunglin e vogël, se ju thash pëdes tani të dekoroj. Kjo ishte 1 euro, ja ka e qura në të etiketën. Dhe vendos këtu. Kjo, që është për të vendosur sapunin në banjo, por më në përdorë këtu për të vendosur tara fursën e vogël që bleve. Edhe këtu kam sapunin e embëve, të lëngë shumë testin, do më të një lachin e embëve, dhe vendosë këtu. I mora këtë si tabaka, se kryonin shumë mujë, edhe nuk doja të më dëmtonin bufen. Edhe i kam po kështu. Shikoni sa bukur duket, kombinohet edhe me këtë. Shikoni ta me soli Andi, lule. Pak se është marrë qitë ditën duke ndrejshu gabimin tim. Më soli dhe lule. Por, ndrojsh? Po, ajo e telekomit ishte ma shtrim. Ma shtron kanë si drejshi dhe këtu në Gjermani. Kajdur ajo. Karta. Shumë, ma shtron kanë edhe këtu. Po, ja, vuj kanë do. Morë dhe këtëm. Nisa, ishte e thjesht partë me shumë. Ma shtru, sa të më gënjel. Edhe e pyeta që apagoni që... Me e prishkët ishte shumë e thjesht. Apagoni në gjeshe e prishkën? Asë pyeta. Thjesht... A gota në ndimoj pak me bo fatikirë sa jo tha bo edhe më lajnë që është e një me. Po nuk pesaj. Jeshtë ati ke dy javë pa fatë. Pse kështu thajo? Po. Thajo këtë? Edhe me një jorë besë të dhvi mejli, po bo jore qerek nuk ka ardhë. Shofirë, një nuk ka ardhë. Po gjithë se. Kështu njërës më mashtruan dhe turp më vjen nga vetja që kam punu plot 5 vjetë, i the njerëzve, mosu mashtroni, mosu mashtroni, mosu mashtroni, mosu mashtroni, dhe u mashtrova vetë. A kuptoni, u 5 vjetë që bim klienti. Po i bëjandit bukëm për në punë, i thash më bli një rizë këtë solin. Se që e më këtë sot i lartë e li. Ndoj se këtë do jemë për racione. Keni qene një randi ju të ta kuptoni si më funcionojnë.
Dhe përshëndetje nga dita e tretë e vlogut që e kam nisur me një haul. Kam veshur këtë bluzën e Zarës sot, që është kështu rrjet këtej, me një kanatiere poshtë, po gjithashtu të Zarës. Edhe këto pantallona të i kam marrë te kjo faqa që do ju tregoj tani te ky webi, që është Love and Roses. Fix për mua, dashuri dhe lule, qa du më una. Janë këto pantalonat, po ju të regoj, duke qënë se i kam veshur, po ju të regoj këto, që janë identike, edhe mse këto që unë kam veshur i kanë kopsat kafe, këto i kanë kopsat në beige, dhe janë kështu, pantalonat të shkurtra lino. Këto janë një palë që kam veshur, po va të regoj tani direkt, duke qënë se janë lino e bardhë, janë totalisht të tik dukshme, që kështu për pjesët që janë të dukshme këtu, kam veshur këtë bluzën që është kjo që e kam marrë me skontot e Zara, edhe mrapa më mbulon komplet dhe duket shumë cute. Shikoni sa të bukur i kanë detajet tek beli, duhet i të marrë një palë nga ato bokserat që vishen me pantalonat të tik dukshme. Por veshja rri shumë bukur kështu. Edhe tani t'ju tregoj të tjerat që nuk do i provoj. Të tjerat kam marrë 3 veshje gjithsej, 3 outfit dhe 5 rroba. Këto janë numër 2-shi, pantallonat janë identike si këto, vetëm se këto nuk janë të tejdukshme dhe duhet i kisha marrë një mas me i vogël. I kam marrë ekstra large, i kam marrë 16 në euro, 18 në UK. Duhet i kisha marrë më të vogla, por thashtë të më rrinin të lirëshme, prandaj mora ka që të më dhaja, por më rrinë më shumë se që duhet të lirëshme. Që kështu, kurse këto pantalonat kanë edhe, tarara, gjaketën. Nuk kam pasur kur një kostum, nuk jam tip gjaketash, por thashtë më përqeu të webi, dhe thashtë të provoj njërë. Vjen duke qënë se Love and Roses shitet të Nexti, është pjesë të Nextit, vjen direkt me parsen e Nextit, me qesen, e nuk më besohet që Next më ka dërguar roba. Jam ka shumë lumtur që kam arritur në këtë pikë, edhe shumë faleminderit juve për të gjithë mbështetjen. Edhe kjo është jaketa. Tararara. Po pres që të ftohet pa koha, që t'i vesh si kostum. Kështu është, të gjitha detajet, pjesa etiketës, shikoni sa e bukur është, kjo është webi, për shikoni sa detaj bukur këtu, dhe kjo ka një lule, një trëndafil, edhe kjo e njëjta mas, materiali është shumë mirë, kjo mendoj se do jetë përbërje pambuku me lino, se nuk duke ta që është përsa 100% lino, por ngjyra mente, që mendoj se më shkon goxha shumë, që kështu kjo është kostumi. Pastaj, këtë fustani më keni parë dhe më keni pytur jesë dhe unë ishë shumë, është këtë fustani i bardhë me këtë detajën mrapa të shpinës që është e dalë, por shumë pak, jo për të qënë shumë e madhe, ka këtë copën që është si, është pambuk, por është e punuar kështu si me grep, që është me vërtet shumë i bukur, krahët i kam mjaftu shumë të gjatë për të më mbuluar pjesën që kam defekt të krahët, ka një rip në mes, të është i gjatë, vjen kështu, është i gjatë më deri mi si për gjurit, dhe vjen kështu si balerin. Këtë e kam veshën një date me andin dhe rrinte shumë bukur. Tara, ky është produkti i fundit që kam zgjedhur, që është një bluze në formë këmishe, vjen me këto kopsa të deri në fund, që janë shumë elegante si kopsa, por nuk hapet, i ka thjesht për zbukurim. Është në material krem, mbrapa, krem i tejdukshëm, që kështu do një recipet të bukur kur ta veshësh, dhe te krahët ka të njëjtat detaje si fustani, vin krab balon në formë balone, të hapur, edhe me këtu me elastik që krijon atë idenë e bukur. Edhe kjo është shumë e këndshme, këtë e kam marrë që ta vesh me pantallonat e bardha, por nuk mendova se pantallonat e bardha do ishin ai shumë të tejdukshme, që kështu do e vesh me jeansa, do duket shumë bukur. Edhe kjo masa 18, ja detajet e etiketës, të masës, të gjitha,
Shikoni sa e bukur. Është shumë romantike, edhe me këto lidhset kështu. Është na, si na epoka viktoriane, që kanë pas shumë këto këmishat, që i vishnin mbretërit atëherë, shumë, shumë e bukur. Dhe këto janë 5 gjërat që unë kam marrë tek Love and Rose, që e gjeni tek Nexty. Mizi po presta sa do fe një pako tjetër, do ju të regojt e dy palqësyze që i ka marrë tek një firmë spanjolle, që mi kanë tërkuar, edhe do dalim. Dhe këto janë syzet e para që kemi zgjetur, vinë me këtë kutin këtu, me pastrusen e gjamit, janë shumë të këndshme, më sakt i kam zgjetur për andin, por nuk i rrinin gjë që kështu do i mbaj vetë, kjo është një nastile që mua më shkon më shumë të syzet, shikoni. Vjen në këtë formën si klasike e syzeve të ribembe, nuk di si ta përshkruaj mirë pjesën e syzeve, janë shumë të rehatshme me diellin, por për mua ka një gjë të keqe se ekranin e kamerës ma kthejnë të zi kur i vë, dhe kur i vura herën e parë mendova se më ishte e prishur kamera, që kështu këto janë të parat, dhe kam marrë dy copë. Këto janë ato që kisha zgjedhur për vete, edhe këto e njëjta mënyrë, vinë me çantën e vetë ku vendosen syzet, me këtë pjesën e pastrusit të gjamit, dhe të mijat janë në formë më katrore me të tejdukshme. Këtu kanë kodet e firmës që janë, që unë do valën në description, është një markë spanjole, edhe këto janë pak më të vogla, normale se janë për femra, edhe vinë në këtë lloj mënyre. Këto më pëlqejnë shumë dhe do i vë sot me veshjen e sotshme. Kështu do marrë të çantën tani, dhe direkt do dal, se do i këtë marrë disa organizuese për make-upin që kam këtu në koridor, se më është bërë aj shumë katastrofë, sa dje nuk po gjeja do tharsen, se edhe tharsen e vendosa aty, nuk po e gjeja do të me andin, kemi kontroluar shpinë një gjysore të gjem një tharse gjigande, që tharse është kaq, nuk është një bizhu që unë kollaj, edhe thash nesër do zbres poshtë, do marrë një organizues për make-upin. Por thash të rrgulloj ato lule që më solli andi dje se nuk i kam rrgulluar, se më saktë do e bëj kur të vi. Që kështu do marrë çantën, do vesh një petë shapka edhe të ikim poshtë, se ora vajti 9, mos të dali shumë diellë. I rrëgullova lullet, se mërë zi gjuna të dhja, shtu hëngra dhe bukë, se thash, pse të haj bukë, pse të marrë një buda dhe i kja, shtë edhe të arëgjën dhe këtë kohë, me atë rast, po pi edhe kafe, edhe po kur të e 5 euro shenë, ju kam të thënë, 5 kafe e vërë. Makinën e kemi, qumshin e kemi, të qita i kemi, që shumë, po të bëjt vetë. Tani vendosa më në fund të dalë, se pata një dy e-maile për punë që më duheshin, dhe ndryshova mendjen, nuk do vë Gesin Rose, por do vë këtë Leilan, këtë dashurinë e vogël. Do takoj dhe andim poshtë dhe do e mbëjmë pazarin bashkë, kështu duket luku. Edhe andi dje, kur kishte marrë ato rizin e famshëm, kishte marrë dhe këto aribot, a i mendo se këto janë karamele me shumë në cilë nuk i ka lexuar, por janë aribo këshu dhe ishin aji shumë djekës si mente, sa se keni i den. Për marrë një aty t'i lë tek qanta. Po
10 ju tregova, do marrë dhe një ca qese për pazar, edhe do dalë, se për ndryshe do bëhe me bonese dhe do më presi shumë andi. Ta shumë po presi post sot, nuk e ardi, është hera e dytë, që Hermes, ajo kompania që ka postën, My Hermes, a thot që unë nuk jam në shpinë, ndërko DHL-ja, që ishte një porosi për rejan, erdi si zotria i Razilës, ta, ja, ajnë pakum, okej, okay, ta shumë hapa derën, erdi zotria, a i tjetëri, nuk jam në shpinë. I qova një email të gjitha, unë si një Gjermane, vërtet, vetëm me ankesa, na më qenë si në darkë. Qova një email që, po, jam në shpi, kam që ditën, kam dy ditë që po të presë në shpi me orare që thua. Nuk e marrvesh, nuk e marrvesh, që nga më keq këtu se në Shqipëri. Rrugullova edhe lulet që më solli Andi, shikoni sa të bukura, hëngra dhe buke dhe të gjitha, edhe tani jam gati të dal. Nisur zbukurin me të vitit të ri. Sa po erdha në shtëpi, hoqa një sekond bluzën e bardhë, edhe direkt po nis po bëj drekën, sa Andi është shumë i lodhur. Se Andi është shumë i lodhur dhe s'ka faj se ka qenë në punë edhe po bëj, do bëjmë burger asot në ranë një psi të këpeni që kështu do bëjmë qoftet të gjitha gjërat dhe pasaj do ju të regoj qa bleva qa do e përdor për të pazari nuk do a të regoj se do e përdor që kështu të nisim do bëj vetë qoftet, mora të bukët mora dhe mish të vrirë që është me gjel deti e kam pa shumë online kur shof vlogeret e mija e ashtetin, por nuk e kam provuar kur. Do e përzi bashkë me atë të lopës, edhe do bëjmë qoftet. Te këto janë burgerat që bëra unë edhe Andi. Bëm me qofte, me të gjitha, ti provojmë tani. Ti provoj aji. Kritikusi. Tara! E ushqyem burgerin. Burgerat kishin dalë shumë shumë të mira. Pa qofte, ja. Pa. Shumë shumë mirë. Ua këshiloj që ta përzieni mishin e pulës me mishin e lopës e dilte. Spektakl. Edhe që të tregojmë që amorëm poshtë Haulin. Si rrallë herën e nuk ikim gati kur të tedi. Po. Por sot më... Ja, nuk e kena shkri, ma i zato që... Po mu sot më duheshin disa organizuese edhe mora këtë për patatet. Më thoni ju mua, a ka gjë më të bukur. Të putesh patatet këtu, të tap. Nuk e gatuajmë për bukurim me kapak sipër. Është e qarë këshu që të marri ajer, patatë. Perfekte! Kjo ishte bo me ofertë, nga 12, ishte bo 9. 9, 6. 6 ishte e qepës. Morëm edhe këtë, për të pastruar këpucët. Morëm këtë, pink stuff. Për të larë, që ishte kjo? Për të larë sobën dhe shumë gjërat të tjera. Këtë më sakt e kam pa
në shortsat e YouTube-it që e përdorin shumë dheta dhe thonë që është magjike. Tu e përdor, t'ju them, është super i fortot në njolla. A shofim, është anglisht për ne kuptoj. Morëm edhe kështu për veshët. Do i vendos tek ajo organizusja që ka marrë tek temu. Se ka stili ka marrë që të shajnë bukur atje. Ashtë të përcet ajo të bëndë shumë. Mora një oklai në gjuën e andit dhe pecë në gjuën dime. E, këtë matë të koha krevatit. Jo, jo. E matë të kur bëjë zhurëmën. Ti kë bëjë zhurëmën për natë të kërret. Që kështu morë në një... Kërnason, figerinëm. Të me shëka. Mora i një organizuese për make-upet, për këto dola fix fare. Mora këtë që është me madhe, mora... Këtu është për të vendosur letrat e thata, por unë nuk dhe i vendos. Të vendos maskat dhe gjërat që janë në form letrash. Këtu... Edhe vajtje mori e zhjot janë ti, normale, ka zgjerur këtë më të dëmtuar. Po këtë pasve ti marë? Po këtë tash me... Po se i bje këj ka parë, ku... Edhe këtu që ka këto kontinjerët këshu... Dhe pastaj isha tek këtë dyqani këtu... Që... Mortja me hangër, te mora 4 euro këtë, është super e mirë... Por e pashtë e tetit 3.5... Edhe sa smëra pika të i thashandit, më shtruzat... Që këshu këto do i vënë në korridor, do organizojmë make-upet. Tani... Gruja. Bëm edhe ca pazar për shpi. Bëm ca gjerat të vogla, një përse morëm... Morëm fasullë... Në kapi pak? Morëm fasullë, bukë... Mora bezë... Më tha që ato bezët që unë përdorja ishin shumë të këqija, që mora këto bio, nuk është se më dukë në ndryshimi ma. Isme ka e atjeta do të vjeni pullë. Ta majmë shumë. Këtë që dhe vizën për shpi. Morëm karota. Karota 2 kile. Këto ishte me super shumë, ishte 1.8 euro. Pjesh. Morëm pjesh. Ta shumë mirë. Si pas ke marrë të kato me ofert. Jo, më këto ishte si që dhe. Se përshë ka. Për salat. A të më thonë mos me ka logarit. Morëm salat. Edhe një qep. Morëm qep, morëm ishte kryer. Këto gjërat në vajtë 28 euro. Nuk e di që ka morëm tjetër, se ne që... Edhe qofset që i gatum se ishim shumë, ishim... Ne që sa po erdhëm në shpi direkt kemi gatuar, se andi ishte me dritë të kuqe, në gjerme. Ishim shumë kishë. Nuk se shalë kishë, po andi ishte... Unë e dy copë, anë në zhjua dhe keni pa. Përse unë e lash gjysmën e të dytë se hengra, që asë gjysmën jo, kam lëndo e dhëmë frigorifer të ajnë esër. Që da dini ju unë dhe Andi nuk flakim ushqim. No, se the nuk flasim. Ashtë që u bo. Nuk flakim ushqim gati kur. Mundohemi që unë ta përdor edhe në qofë se një gjë është afrë. Ose unë mund ta marrë 4 ditë të gjellë punë. 4 ditë, qa është 4 ditë? Në marrë të odhe, në hajë të odhe. Qa, në hajë gjellë të pak, këta nuk ha të bërek unë. 4 ditë. Pse rrejnë më, pse rrejnë? E, sa me më shaka për të të bërë. Andi ka 2 javë që mërë vetëm pilaf dhe makarona në punë. I thash, dja, dja, i thash që përqeta më shpërvejte, e zemër tha, do hash pilaf. Ta rrë se si janë bu, i thash si kinez, e moriz, oriz, vetëm oriz. Po i ka, jesë... E ka ndru dorën dhe shi, ka bu pilaf. Jo, kështë pasta më parë. Po, kështë makarona se më shaka. Edhe kështu. Do njës tani të mbret pak shpin, erdo një dy pako të rejas, edhe përja të regoni me dhe u bësë burë. Kishë pako të reja. More ti. Ja. Edhe kështu. Kështu njërës, kështu edhe po mendoj që video më të mbyllë këtu, organizimin të bëj tek video tjetër, se shpia shërëmuj, duhet të mbleth, edhe ju e keni parë se sa mirë i bëjën punën. I fulla e shpartë. A shkoj ma bedi me i fëllë dy herë. Po keni drejtë se... Po shkoj dy herë të fëllë tani nuk. Keni të drejtë, keni të drejtë. Me kaqë po e mbyllim videon. Po, do shqipim i ke video. Po dy gjuat na një zhurëm në përlajgjën që dikush bërtejnë. Kemi mirë të të mundi. Nuk kemi qenë neve. Nuk kemi qenë neve. Që shumë, mirë pashim dhe takohemi tek vlogu tjetër. Qyuuu!